Shtimi i kërkesave për liberalizimin e vizave për Kosovën ka vazhduar të zgjoj reagime të shumta, brenda dhe jashtë vendit. Ndërlidhja këti procesi me funksionalizimin e sistemit për siguri në Evropë, ETIAS, është kundërshtuar edhe nga eurodeputeti holandez Thys Reuten. Gjatë së premtës, ai e ka cilësuar si të turpshëm, një arsyetim të tillë. E turpshme, marrë dhe e papërgjeshme. Pas një raporti është zakonisht pozitiv shtesë për udhëtim pa viza për Kosovën me kërkesë të Holandës, ky vend i bashkohet një grup vende që kanë dalë me një justifikim të ri për të shtyrë sërish vendimin. Ndërkohë, partitë opozitare në Kosovë kanë kërkuar shpjegime lidhur me procesin e liberalizimit të vizave. Sipas deputetës Blerta Deliu nga PDK-ja, nuk ka qenë e pritshme vendosja kritereve të reja për Kosovën. Unë jam e befasuar që nuk ka një konfirmim të angazhimit tonë disa vjeqar për të përmbushur obligimet e udhërfyesit. Duhet besoj që do të ketë një shansë të ri në dhjetor, në takimin e ardhshëm të nëndhjetorit, por po e them nuk ka qenë e pritshme që do të kemi vendosje të kritereve edhe teknike, mbase të kritereve cila tashme i kanë një pjesë më dhe shteteve të bashkimit evropianat. Ndërsa nga partia tjetër opozitare, LDK-ja, pozitive e shohin se kjo çështje tashmë ka hyrë në agjendë, duke shpresuar në një vendim tjetër në hapat e më vonshëm. Ma pozitive është se Kosova për hirtë par ka hinë agjendën për çështjen e liberalizimit të vizat, unë dje nuk po është asgjë negative, dhe më tonë kam bjetë që prap të mbatë takimi i grupit punus për çështjen e liberalizimit të vizat, shpresoj që këj proces të përfundoj me sukses, sepse Kosova është edhe dje është në dhe është që nga 2018 që ka plotësuar dhe gjitha kriteret për liberalizimin e vizat. Nga AAK-ja kanë thënë se ky kriter nga Evropa është i pakuptimt. Nuk është një poshtë dhe kriter që mbarët për Kosovës, po që asë Evropa nuk i di. Dhe në ky kriter nuk është thënë që duhet jetë ndo një kriter. Me gjithatë ndë ka shpresa ne kime pritë shumë dje prej grupit punus, se do të kemi një dritje shile sa i përket çështës e liberalizimit të vizave. Ndërka që shefja grupit parlamentar të vetëvendosjes, Mimoza Kusari Lila, ka thënë se është e kufizuar të ja përgjigje, derisa nuk ekziston një konfirmim zyrtari i kërkesave për Kosovën. Unë besoj që ky është një proces, ashtu si që shtënë shumë herë, diri më në këto momente, tashmë është saktuar një datë kur vendet të cilat kanë propozuar ose kanë diskutuar për çështje që duan të ngrisin raport me liberalizimin e vizave, janë kërku që ato të dorëzohen me shkrim. Kosova vazhdon të mbetet i vetmi vend në rajon që nuk ka liberalizim të vizave.